Tuna shkëlqen me një paraqitje sensuale në fotografitë të reja. Këngëtarja e njohur shqiptare, Tuna Sejdiu, ka publikuar së fundmi dy fotografi mahnitëse në rrjetet sociale, ku shfaqet më joshëse dhe elegante se kurrë. Në imazhet e postuara, Tuna shfaqet me një stil të guximshëm dhe modern, veshur me një ansambël të zi të ngushtë që thekson linjat e saj trupore. Me flokë të gjatë bjonde të valëzuara dhe balluke elegante, Tuna kompleton pamjen me vathë të mëdhenj në formë trekëndëshi, grim të ndritshëm dhe një orë luksoze në dorë. Thonjtë metalikë dhe aksesorët e zgjedhur me kujdes e bëjnë paraqitjen edhe më të fuqishme vizualisht. Postimi ka marrë menjëherë vëmendjen e ndjekësve të saj, të cilët kanë komentuar pozitivisht stilin, vetëbesimin dhe bukurinë e këngëtares, që prej vitesh njihet për risitë që sjell si në muzikë, ashtu edhe në imazh. Nëse ju pëlqeu kjo video shkoni në kanalin e YouTube-it Big Vip Albania Kosova, që e gjeni në bio mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.